Po filloj me njerë të lezu programin ndryshëm që e keni pas, zotni Luka, e maj men njerës e kanë të thellu me në kokë, qysh pasoli i ndërtoj ke do fabrika 3D, edhe gjithmonë u proklamojshin që kam u bo fabrika. Para se shkojmë tutje, që ka u bo me që ato fabrika? A u maru në herë? Po, jeta, sa për informat, vetëm vitin e kaluar kemi në auguru një fabrikë për prodhimin, me teknikën e fundit të prodhimin e dritarve, që është një investim rrëth 20 milion euro. Pandaj, kërë flasim për investimet e uja në Kosovë, dominën zëti pasollim ato investime. Nuk është vetëm kjo, jo, nuk është vetëm kjo, është fabrika tash po hapet në Lipjan, fabrika është hapa 2 viteve në Mitrovic, dhe ka dhe disa tjera të cilat nështa nuk është vendi për të bërë promovim, por është investitori me madhë në vend, saj përket prodhimit të produkteve që kërësisht, kanë qëllim eksportin. Pra, mësara, përveç investimi që bëhet, përveç gjenerimit punës edhe rritë eksportin që dhe tëtë rritë edhe bruto produktin vendonë më njërë direkte. Por këto jenë impakti direkt, personal i zotit Pacolli. E në tarëmën, që ka presim prej jush në aspekt që të në hapjeve të fabrikave, në tarëmën? Tash, këto që ka folja janë kërësisht investime private. Pra ndaj, njëtin model duhet të kopiojmë pse jo kur ka success story edhe në nivel të shtetëror. Dhe kjo është edhe pjesë e programit tonë, fuqizimi sa më tepër i thithjes investimeve të huaja në Kosovë. Dhe përmes kësaj ne kemi parapo disa shtylla ekonomike, rreth 10 shtylla ekonomike që duhet të fuqizojmë, duke filluar nga zhvillimi i infrastrukturës me fokus të veçantë në energji, pra zhvillimi i termocentralit të ri, zhvillimi i lidhjes me gaz me Shqipërisë dhe hekurudhës me Shqipëri gjithashtu, të cilën e ul kostin e transportit dukshëm krahasim me atë çfarë kemi. Pastaj zhvillimi i parqeve biznesore sipas modeleve të huaja të suksesshme, të cilat vinë së bashku me infrastrukturë dhe me objekte modulare që i përshtaten nevojat e investitorëve të huaj, ku si incentivi i për 10 vite pa qira. Pastaj luftimi i ekonomisë formale përmes të cilave do të diskutojmë më vonë mekanizmave që i kemi në dispozicion, krijimi i agjencisë eksportuese të Kosovës për të ndihmuar gjithë prodhuesve vendor në Kosovë që të gjejnë treg në vende të ndryshme përmes disa mekanizmave dhe subvencioneve që i kemi paralogaritur që do t'i realizojmë. Po ashtu është sektori i bujqësisë, pra do ta ketë një fokus të veçantë ku do të krijojmë një platformë agrore e cila ka për qëllim të bashkëpunoj me brende ndërkombëtare, që cilat do të përdoren për konsum të mbrendshëm dhe për eksport. Para se në shku tutje, kjo ishte koha për juve, zotni Luka, po dje Fatmi Limaj në qëtë skenë ku jeni ju sot, në dha një premtim interesant. Tha që ajme deputet e ti nuk kanë me votu marveshjen për energji për termocentralin e tretë që e keni nënshkru ju për 18.5%, sepse nuk pajtohet me qëtë marveshje për Kosovën e rejtë që e keni nënshkru ju. Qysh, dy njerës, dy partijës po pajtohen, njëtës koalicionës po pajtohen për që si programit madhe ekonomik, shka o puna ju i kështu? Ajo që farë ka thënë zëtri Lima është që do të rishikoj kushtet e kontratës, pra ndaj për ne kushtet gjithmonë beten, dhe tashme që po flasim jenë negociata për shumë me ndërtuese në Charge General Electric, që dhe Qeveria Kosovë e Kontrol Global. Ju që 85%-in e keni nënshkrua, ka hapsir për negocima? Ka hapsir për kushtet e ndërtimit tashme, sepse tash është faza ndërtimit, mi për përkëthimin në investim, që është 85% për ekuitetin, jo për investimin, mështë i dizinformuim së të tarë, pra fjallë është për vetëm 30% që në investimit, ka 18.5% këthim. Po për 300 milion euro po plasim. Dhe kjo të emocional nuk garantohet nga Qeveria Kosovës, sepse dhe këtu është një keqë këptim, për e qëfar është më rëndësi është që kjo të emocional është i gatshëm që për parlamentin e Kosovës do t'i prezentohet si e tilë, ku të gjithë deputetet do t'i prezentohet si e tilë, edhe tha deputetet e mnismë si të tilë nuk e aprovojnë. Ti e kino shkru, jemi shta deputet, as njerëzit të koalicionit tëndë nuk pajtohen me qka ki bote. Apo kuptojnë, qka kino shkru ti, shta të koalicionit tëndë s'po pajtohen. Lemu tjertë. Këtu është vetëm cash informim, apo cash spray, e ideja është që zëtë Lima ka thënë që do të i rishikoj kushtet e kontratës. Apo thuj që Fatmi Lima e s'ka qenë mirë informuma? Mund të rishikoj kushtet, se cili deputet ka të drejt dhe se cili lideri partive ka të drejt të kërkoj për rishikim të kushtet, nësë është të mundshme, por pa i ditë detalit, mbrenda qenë asë e kontratë, shumë kusht mund të kërkoj rishikim të kushtet, po shumica rastëve.